deri në program Jetoj me qenin, por dua edhe një të dashur. Konkurentja më e re është Mikela Pupa, ajo është 26 vjeç dhe jeton në Tiranë. Jam vajzë e pavarur, në program kam ardhur për të gjetur dashurinë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Djemët janë goxha interesant, por do të shohim në vazhdim, thot ajo. Mëtej ajo shton se ka këmbgulur të jetë pjesë e programit pasi e shesi mundësi për të njohur dikon e ekran, duke qenë se është tip i vështirë për të njohur me djemët jashtë. Mikela tha gjithashtu se nga programi do të ndryshoj rutinën e saj dhe do të ketë një jetë më aktive, pasi ajo jeton vetëm me qenin e saj. Kam shumë nevojë për dashurinë, jetoj vetëm me qenin, tha Mikela mëtej. E pyetur nga Arian Konomi për djemët e sezonit të kaluar, Mikela tha se asnjëri nuk i shfaq interes, ndërsa në fizik ishte Fationi dhe Adheu që i pëlqyen. Dy cilësitë që ajo i vlerëson më shumë tek një mashkull janë besnikëria dhe siguria.